flasim pak për kombëtaren e cila vërtet e vuajtur. E vuajtur, ulodhëm shumë, po të paktën dy gola i bëm edhe dolëm të kënaqur, por që gjithsesi për ta kuptuar, për ta komentuar, për të parë se sa vlen kjo fitore pastaj edhe në lidhje me grupin, me kualifikimet e tjera gjëra si këto, natyrisht na vjen në ndihmë, kemi gazetar sportiv shumë të mirë, kemi Kristin këtu me ne, i cili na ndihmon pak për të kuptuar këtë kombëtare të djeshme. Vuajtëm pak shumë Krista apo jo? Është vërtet vuajtëm, por në fund morëm një fitore të merituar sepse ishte Shqipëria, skuadra që e kërkoi golin më shumë, ishte Shqipëria që u pa më shumë në fush, edhe pse e paqartë në shumë momente të lojës, kjo për arsye të ndryshme sepse kombëtarja po përjeton një fazë tranzicioni me lojtarët dhe e ka pak të vështirë të gjej atë rrjedhshmërinë drejt golit, ndryshe nga çimi mësuar të shohim siç ishte kombëtarja e evropianit, por në fund arrim të gjejmë dy gola shumë të rëndësishëm nëpërmjet dy zvendësimeve shumë efikase të trajnerit të reja dhe që në fund na sjellin një fitore që na mban gjallë shpresat për një kualifikim të mundshëm edhe pse do të jetë shumë e vështirë me situatën aktuale që është bërë në grupin H. Vërtet që është situatë e vështirë, aty kemi disa skuadra, kush pretendon që të ta fitojë këtë grup? Amin, përveç gjelave që diskutohet, kush tjetër pra synon vendin e dytë? Se Islanda po paraqitet mjaft mirë tani, duket sikur po e çimenton pak nga pak. Në fakt është bërë shumë e komplikuar, është bërë shumë surprizë, është e vështirë për të gjetur fituesin e vendit të dytë, mund të jemi edhe neve, nëse ja dalim me sukses të fitojmë të gjitha ndeshjet e mbetura, por surprizat treguan sikur se ishte edhe fitoria e Islandës dje me Turqinë, që Turqia vinte nga një sukses i madh përballë Francës dhe mundet në Islandë duke bërë që i gjithë grupi, pra të tre vendet sipër Shqipërisë të jenë në të njëjtën kuotë pikësh, pra në kuotën e 9 pikëve. Franca sigurisht me cilësitë që ka është pretendentja kryesore për të fituar grupin, por unë e shoh vendin e dytë si një duel shumë të fortë midis Turqisë dhe Islandës. Pavarësisht se janë edhe shpresat për kombëtaren kuqezi. Jam kuriozë në fakt sepse në këtë moment që jemi tani, sa e vështirë është rrugtimi i Shqipërisë? Pra çfarë na pret? Çfarë do përballemi tani më? Atëherë, nëse do të jemi ose sa ndihmoi kjo fitore deri diku nëse mund. Fitoria është në radh të parë shumë e rëndësishme për moralin e grupit, sepse sidoqoftë neve jemi në grup, objektivat e Shqipërisë në grup që në fillim në start të këtyre kualifikueseve ishin për të lënë pas Turqinë dhe Islandën. Pra, llogariteshin që Moldavia dhe Andora do të ishin përfaqësuese relativisht më të dobta se kombëtarja jonë dhe duhet i linin pas. Ndaj i gjithë objektivi është për të kaluar Islandën apo qoftë Islandën apo Turqinë. Duke i hedhur një sy bilancit që kombëtarja ka pas 4 ndeshjeve të para, mund të themi që nuk është në pozita të mira, ka vetëm 6 pikë me dy përfaqësueset që janë në nivelin e saj, jemi mundur 2-0 nga Turqia, jemi mundur 1-0 nga Islanda dhe faktikisht është e vështirë për të synuar vendin e dytë në këtë pozita, por nëse Shqipëria do t'ja dali me sukses të marrë pikët e plota në takimet e radhës, flasim këtu për ndeshjen me Islandën që është ndeshja e radhës që do të luhet në muajin shtator. Do të udhtojmë drejt Turqisë ku duhet patjetër një rezultat pozitiv. Pra, kjo është edhe mundur, e kemi mundur Turqinë në të kaluarën. E kemi provuar në të kaluarën. Tani dy gjëra janë interesante. Pra në shtator, po dëgjova edhe në raportimin tënd të mëhershëm këtu në Dita Jonë që shtator me gjasa e pashë kishte shënuar atje, mund të hapur edhe arena kombëtare. Pra mund të kemi një stadium të ri. E kjo do ta sillte Islandën, një ekip që duhet ta mundi, por që na ka mundur, do ishte një atmosferë jashtëzakonshme kjo. Do të ishte një shtysë e madhe mendoj unë, një impiant të ri, një shtëpi e re, të gjithë futbollistët, kush futbollist nuk do ta donte të luante në impiant modern në kryeqytet. Do të ishin tifoz më të shumë sepse e dim të gjithë që stadiumi i ri do të ketë kapacitet edhe më të lartë se stadiumet aktuale shqiptare. Kjo do të thotë që edhe tifozët do të ishin më të shumtë, edhe mbështetja do të ishte më e madhe, por gjithkush do të donte ta niste mbar, pra të shkelte me këmbën e mbar në stadiumin e ri me një fitore. Po është mirë pra që me stadiumin e ri ne jemi ende në lojë, jemi ende në tavë, siç thonë ata, mund të fitojmë, por duhet të presim gjithsesi sepse e kemi parë, u parashikua që edhe ndeshja me Moldavinë që u luaj dje, do të luajë në Elbasan Arena, por gjithçka është në varësi të punimeve. Dhe në varësi se kur do të jetë gati impianti, atëherë do të mund të themi edhe nëse do të luhet. Se pak më parë dhe besojmë të tërë dakord që kjo fitore mbi të gjitha ishte një fitore morale apo jo. Edhe si thua konfirmoi Rea në pozicionin e tij. Si shikon këtë trajner? Është folur shumë për të, për mënyrën se si
po përpiqet të ngrejë edhe atë shpirtin e grupit që mungonte me sa duket në Banuçin. Mendon se do ta realizojë dhe do të jetë kjo një pikë e fortë që mbase mund të shkojmë edhe përpara? Atëherë është e vërtetë që trajneri Edi Rea ka sjellë një frym të re në grup. Pra, skuadra kombëtare duket se ka gjetur atë entuziazmin dhe atë grupin që e mbajti lidhur në kampionatin evropian. Të gjithë atë ritëm, atë bashkëpunim midis lojtarëve, nëse do të shohim edhe konferencat përpara sfidës me Islandën edhe Moldavinë, të gjithë lojtarët janë shprehur se ndihen shumë mirë me trajnerin Rea, është një trajner shumë i dashur, është një trajner babaxhan, i kujton lojtarëve trajnerin De Biasi, me të cilën kombëtarja shqiptare bëri historinë. Dhe duke qenë se trajneri, pra tekniku Edi Rea, i ka dhënë një lloj lirshmërie lojtarëve, lojtarët ndihen më mirë, janë më të lumtur dhe kanë vritur gjithashtu edhe besimin se mund t'ja dalin dhe mund të arrin suksese të tjera. Kjo është shfaqur qartë në dy ndeshjet e fundit, si në Islandë edhe ndaj Moldavisë. Duhet kujtojmë që në Islandë Shqipëria bëri një paraqitje shumë të mirë, madje më të mirë sa i përket anës teknike të lojës. Ishte shumë më lartë se ndeshja e djeshme dhe kjo vjen si pasojë dëshirës më të madhe dhe urisë që i shtuar kombëtarës për fitore. Me kemi dhe ndeshjet kjo e Islandës dhe kjo e mbrëmshme gjithashtu. Si do duke mbrëm? Sepse ishte një ndryshim që a i bërin pjesën e dytë për Edi Rea, futi Odise Roshin, futi dhe Cikaleshin në loj. Armando Sadiku kishe gjithë nadhen që s'po kapte top. E për shia unë që s'marë vesh nga futboli dhe thosha Sadiku është dobët sonte, ndoshta nga që s'kaluetur, nuk e di, por ishin këto ndryshime dhe me një herë, pun minutash dhe ne bëjmë gollin e parë. Është vërtet trajneri Rea. Por avizohet ekipi, pra formohet, ai po ende është duke parë grupin se këto bash. Shiko, trajneri Rea ishte i vetëdijshëm përpara ndeshjes me Moldavinë, që skuadra në këtë moment para ndeshjes me Moldavinë ne grumbullonin vetëm 3 pikë dhe trajneri Rea ishte i vetëdijshëm që në këtë situatë kur grupi është bërë shumë i vështirë për vendin e dytë, trajneri Rea po mendon edhe të provojë dhe të eksperimentojë pse jo për të ndërtuar një kombëtare për të ardhmen, për të parë elementët që mund të përshtaten më mirë dhe që mund t'i shërbejnë ekipit kombëtar për të pasur suksese jo domosdoshmërisht që në këtë edicion të evropianit. Po ta shohim në ndeshjen e djeshme, kishte ndryshime në formacion, kishte plot 4 ndryshime, skema ishte e njëjtë dhe skema funksionon. Këtë e pranoi edhe trajneri Edi Rea në përfundim të sfidës djeshme. Kishte ndryshime dhe ndryshimet funksionuan. Trajneri Rea aktivizoi në lojë një futbollist të ri, mbrojtësin Ylber Ramadani, i cili shkëlqeu, mund të themi, bëri dhe gol, po përveç golit bëri dhe një lojë shumë të mirë, ishte shumë i sakt në topa. U rikthye Mërgim Mavraj, kapiten, që mungonte prej disa ndeshjesh për shkak të pezullimit të kartonave. Kishte gjithashtu ndrim tërësisht të repartit sulmues, siç the ishte në lojë Sadiku dhe Uzuni. Sadiku faktikisht e pati të vështirë të gjejë hapësira. Është një lojtar i cili preferon shumë të mbushet me topa në zonë dhe të shfrytëzoj armët e ti më të mira që ka në repartin ofensiv. Me gjitha të zvëndësimet e trajnerit Rea ishin efikase, ishin shumë të goditura, si sulmues si Cikaleshi, ashtu edhe Roshi, cili u këthye pas shumë kohë është gjithashtu në kombëtare. Cilë dhe golin e bën bashkë, isha asisti Roshi. Dhe goli u bën bashkë dhe ishte pikërisht, do të thënë, shpërthimi i Roshit karakteristik i një lojtari të tillë, është ajo që i ka munguar Theotopin, i ka munguar kombëtarës për shumë kohë. E lëm pak Shqipërinë, nëse mund të havim pak këtë imazhin. Dje bujën e madhe e bëri ekipi i Kosovës, ekipi si motor për shkak që mundi Bullgarinë në fushën e vet 3-2, asnjë humbje për Kosovën. Kjo është një histori prej Hirushe, ja, ti vjen nga Hiçi dhe Kosova pretendon realisht tani Euro 2020. Kosova pretendon realisht dhe Kosova ka shanse më të mëdha kualifikimi se sa kombëtarja jonë. Situata në grupin e Kosovës është shumë e ekuilibruar, edhe tek ne është e ekuilibruar, por Kosova ka realisht shpresa sepse me fitore ndaj Bullgarisë është ngjitur në kuotën e 5 pikëve, një pikë më pak se Çekia e vendit të dytë dhe pikërisht ndeshja e ardhshme do të jetë mes Kosovës dhe Çekisë që do të jetë shumë decisive, shumë përcaktuese për vendin e dytë. Kosova ka një kombëtare me lojtarë relativisht të rinj, por që luajnë në ndër skuadrat më të mira evropiane. Të gjitha repartet e lojës dhe të formacionit të Kosovës luajnë në kampionatet më të mira evropiane dhe është një kombëtare që ka ardhur në rritje. Ndeshje pas ndeshje, siç e that edhe ju, 14 ndeshje pa humbje, është një rekord shumë i madh, është diçka
historike nëse mund të themi për Kosovën, edhe vet UEFA e ka përgëzuar pak ditë më parë nëpërmjet disa postimeve në rrjetet sociale. Pra, Kosova po tregon se është një kombëtare, nuk është një kombëtare e vogël, është një kombëtare e madhe. Po ne e dimë ti, kemi kaq shumë lojtarë që. Po pra. Dhe këtë e tregoi edhe me fitoren historike për herë të parë duke mundur përfaqësuesen bullgare, që është një nga kombëtaret, nuk mund të themi që është kombëtare pretendente e madhe, por është një skuadër historike dhe me lojtarë që kanë bërë që kanë patur rezultate vit pas viti. U fol shumë edhe për lojtarët që përbënin këtë kombëtare, që ndoshta mund të kishin qenë në kombëtarin ton apo jo. U komentua shumë edhe ky fakt mbase nuk na erdhi shumë mirë ndoshta këtu, nuk e di. Sigurisht nuk na vjen mirë, por edhe ne kemi lojtarë që janë me origjinë nga Kosova që po bëjnë shumë mirë në kombëtarin ton. Duhet të themi që janë zgjedhjet e lojtarëve, janë të lirë të shkojnë të luajnë atje ku ndihen më mirë. Ne sigurisht duhet ndihemi krenare edhe për rezultatet e Kosovës. Përshë, në fakt ishte e bukur edhe pjesëmarrja e tifozëve apo jo në këtë ndeshje me të Shqipërisë, sepse raportove pak më parë që u hap stadiumi dhe biletat ishin lira, pra hyrja ishte e lirë, mos gaboj. Kështu që si e pe Ishin afër tifozët me lojtarët në tifozët, këtë rast? Tifozët mund të jenë afër, po tifozët po tregojnë se sa herë skuadra nuk është në objektivat e saj konkrete, pra nuk është pranë realizimit të ëndrës, nëse mund të themi, apo të sukseseve të mëdha, bie interesimi i tifozëve. Pra tregojnë se tifozët duan rezultate në mënyrë që por kjo nuk shkon shumë sepse pa, nuk duhet tifozët ta mbështesin skuadrën edhe kur humbet. Patjetër. Dhe sipas mendimit tim, fenomeni i boshatisjes stadiumit ose i pjesëmarrjes ose interesimit të ulët në ndeshjen ndaj Moldavisë është një fenomen negativ që nuk duhet ta shohim në stadiumet shqiptare. Tifozët duhet të jenë aty edhe kur skuadra nuk ka suksese, edhe kur skuadra nuk luan mirë, edhe kur skuadra përpiqet por nuk ja del. Mund të bëjë lojra shumë të mira, por mund të humbas. Një dhe mos fabit kështë. Kur skuadrat fitojnë, skuadrat ndiqen, kur skuadrat nuk fitojnë, nuk ndiqen edhe ajqë, është që ka qenë gjithmonë. Kemi, të qka i tabel, nuk e përpër njëmua? Eshtë, do një qëkojnë pak grupet, qëkojnë pak, po themi, fotografin më të madhe të Euro 2020, dhe të atyre që pretendojnë pra, që të shfaqen. Për këtë të thoshe se është surprizë. Gjermania më brëmë, për shëmbull, e shkatroj Estonin. 8-0. Êshtë e vërtet. Krasimi midis Gjermanisë dhe Estonisë është i dukshëm, diferencat janë të dukshme. Gjermania, mund të themi, bëri detyrën, në mënyrë pak sa të egzageruar, 8 gola janë shumë, por Gjermania po has rivalitet të fort në grupin e saj me Irlandën e Veriut, nëse mund të shohim, është Irlanda e Veriut ajo që ka grumbulluar 12 pikë në 4 ndeshje, pra ka një ecuri perfekte deri në këto momente, kryeson, është në vendin e parë, dhe nuk do të ketë as pak të letë edhe Gjermania. Do toja që grupi jonë është ndër grupet për të mështën grupi më i ekuilibruar, janë tre skuadra që mbajnë tre vëndet e para me pik të njëjta, me 9 pik. Gjithashtu grupi i Kosovës është grup mjaft i fort, nuk dihet se kush do tjetë fituesi i vëndit e dytë, pra nuk mund të parashikojmë që në këto momente. Kosova, si që thamë edhe pak më parë, ka mundësi reale për të bërë diçka të madhe dhe për të përsëritur suksesin e kombëtarës tonë, ndoshta. Në regull, atëre ndeshja e radhës është? Ndeshja e radhës është ndeshja me Islandën, deri ndeshja me Islandën në shtator. Shpresojnë që duhet. Bashkë, Kristi, do shkojmë gjithë bashkë. Gjërat në ngryshojnë. Shkojmë si dita jonë. Do të presim edhe, mund të ketë edhe lëvizje lojtarësh në merkato, gjërat mund të ndryshojnë, kombëtarja mund të vinë në rritje. Ne shpresojmë tek kualifikimi, gjithsesi. Shpresojmë, dhe shpresojmë të kemi një stadium të ri, se jo, do të ishte shumë bukur që ta shikonim. Ti mendoj edhe për çfarë do të veshësh për support, e kam gati, mos u bë merak. Shumë mirë.